Nëse je mashkull edhe dikush ta ka mush mendjen që meshkujt s'duhet me vujt, edhe lumturia e mashkullit gjendet vetëm kur ndjek ndjesit, ti je njeri i shpëlam trush nga sistemi. Ten? Nuk ekziston një mashkull në këtë jetë që të ketë arrit diçka të madhe pa vujt. Nuk ekziston një mashkull tjetër në këtë jetë, një mashkull që të ekzistojë, që të ecë në tokë, që të ketë marrë një medalje pa një sakrificë. Nuk ekziston. Nëse ti menon që po vun ti edhe se dëron do të vujtjen, ti je një gejush i lodhën, ti je gejush i dalën fare, ti je një gejush të një ndjesit. Edhe, ora, këtë më rregull, je gejush, dakord, këtë më rregull, do me gejush, pak të mas pretenda, mas del duke anku, o sistemi kështu, o kështu, o kështu, o politika kështu, o politika, gjeni politikë kena gjithë, dështak, to një problem kena. Do një problem kena, po, na, ndryshimi midis me dhe ti është që ti ke zgjedh mu anku me një ndjesit, u e kam po, kam pranu, kam lujt me kushte që kam pas, me gjëra që kam pas. Kupton? Këtu është ndryshimi midis, këtu është që ndon të shtakun me ata që fiton. Që ti s'don me vujt, meshkujt sot s'don me vujt, s'don me vujt. Evitojnë vujtjen. Meshkujt sot evitojnë disiplinën, evitojnë vujtjen, edhe mbrapa në ankohen, o çka ka me jetën tonë, çka më me jetën tonë. Nuk ka asnjë lloj gjëje në këtë botë që mund të arrish pa vujtje. Kupton? Nuk ka asnjë lloj gjëje që mund të arrish pa vujtje. Pastaj meshkulli, lumturinë, mashkulli, burrat, lumturinë e tij e gjejnë në vujtje. Lumturia e mashkullit as nuk konsiderohet. Lumturia e mashkullit gjendet vetëm kur ky sakrifikon veten e tij, edhe vjen në darkë edhe shikon që i ka plotësuar kushtet familjes. Edhe gjumi rahat, aty flen më, po shkatru. Ama s'ka problem. Kjo është detyra e mashkullit. Kjo është detyra e mashkullit. Këtu ndihet i lumtur mashkulli si atë gjumin mbrapa e bën si qengj. E flen taman. Kupton? Jo me pret gruaja me ba rolin, nda me del gruaja me punue, me bë gjana gruaja, edhe ti me nejt ti si unë e bëna pjesën teme. Ti pjesa jote, qyre pjesa jote. Dil gru tani, po fute lojent pra, fute lojent. Kanë drejt grat, fute lojent gjush. Fute lojent. Qa pjesë ke boti? Se more, se sore një rrok, se solli një rrok në shtëpi ti. Një rrok ka sollë gruaja. Qa është kjo pjesë? Gejusha nuk ka asnjë lloj gjoje pa vujtim këtë jetë. Ti dush me vujt si mashkull, edhe vujtjet e tuja do bëjnë të lumtur familjen tënde. Kjo është vujtja e duhur.